Në rrafsh të kompletimit të ndërmarrjes me prodhim për punim të bimve mjekuse dhe aromatike, AD Group në Breznisë të Tbilisit ka investuar edhe në fidanishte për prodhim të materialit fidanor për të mbjellur sipërfaqet me hidh, melis, lulledielli e bim tjera. Në këtë kuptim, fillimisht me mjete vetanake është investuar për ngritje të serës në sipërfaqe 5000 metra katror, kurse mjetet për fazën e dytë në po e sipërfaqe janë ndarë nga gizi i Gjermanisë. Kjo fitanishte ka rritur në fakt sipërfaqen, se ne fillim si kompani kemi pas një sipërfaqe prej 5 ore me serë, por gjatë rrugtimit tonë kemi pas nevojshme që po kemi ende kërkesa, dhe më thonë për një rritje të sipërfaqes me serë dhe para 2 vite, më i me thonë, që tash është rreth 10 ore sipërfaqe me serë. Materiali fidanor i kultivuar në përkujdeset e stafit vendor të ekspertve si dhe këshilltarve nga jashtë është tërguar mjaft cilësor në meset 40 hektar me bim mjekuse e aromatike të cilat i kanë ngritur AD Group në fshatat të Tbilisit dhe të Prishtines. Ne këto bëjmë kultivimin, për momentin e kemi kultivimin e fidoneve të hithit, të tmentës, fidoneve të lulledielli, gjithashtu edhe të preshet. AD Group në Breznisë të Tbilisit aktualisht ka mjaftueshëm material fidanor për përdorim vetanak. Në të ardhmen planifikohen investime për shtim të kapaciteteve paralelisht me interesim që shfaqen kooperuesit për bashkëpunim me këtë kompani.